Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë, do të vijmë të flasim për ngjarjen e rëndë në Shkodër. Në fakt, vëmendja tashmë në vijim të hetimeve është edhe tek kamerat e bizneseve përreth, çfarë kanë fokusuar ato gjatë momentit të kësaj ngjarje të rëndë, kësaj masakre. Dyshohet se në makinën e viktimave gjendej edhe një person i tretë, fati të cilit ende nuk dihet. Avokat Leka, mendoni se ka këto, nga këto kamera, pra është fokusuar si ç'duhet, do të zbulohet nëse ka pasur një person të tretë, a do të mund të hidhet dritë më tej mbi këtë ngjarje? Kamera, siç e dimë, në çdo ngjarje kriminale sekuestrohen me urdhër në kërkesë prokurorisë, sekuestrohen nga policia dhe është pjesë e grupit hetimor dhe vrazhës hetimore për të zbardhur dhe për të identifikuar çdo detaj nga pjesa e hetimit dhe për ta rindërtuar edhe një herë pjesën e skenës hetimore. Por në shumë ngjarje të rënda ka rastisë pjesa... që pikërisht bizneset që mund të kishin përballë një vend ngjarje ose nuk punonin ose s'kishte drita. Rasti pra... është e vërtetë, janë ndesh, kemi ndesh dhe me raste të tilla, por rastin në fjalë, domethënë këto i posedon dhe i ka policia në drejtimin e prokurorisë si po bëhet hetimi, dhe duhet të theksoj edhe diçka se në makinën e viktimave kanë qenë tre armë. Diçka që ngre dyshime të forta që ka qenë edhe një autor tjetër dhe kjo do të vërtetohet dhe nga gjurmët daktiloskopike nga policia, domethënë në ekspertizë në pjesën e policisë kriminale që do të bëhet ekspertiza, dhe do të bëhet ekspertiza balistike të tre armëve, se ka dyshime që është kundërpërgjigjur dhe makina që ka qenë, domethënë që ka qenë dy viktima dhe dyshohet edhe për një tjetër që është plagosur, që mund të jemi edhe në kushtet e një nxjerrje në prit nga pala që ka qenë makinë me viktimat, edhe duke dhënë informacion siç e kemi hasur këto periudhat që kemi parë nga përgjimet s'ka e në Kroçat, po dhe nga policia që i kanë zjerë vetë në prit viktima, duke i thënë jemi këtu e jemi atje, duke i thënë koordinatat sakta, dhe mund të jemi dhe në kushtet e nxjerrjes në prit nga njëri nga këta. Kjo pasaj mbetet për të evidentuar nga grupi hetimor, nga vrazhja hetimore, për të zbardhur si pjesët e gjurmëve daktiloskopike, po edhe pjesët e ekspertimi balistik i armëve, që domethënë do të verifikohet dhe do të shikohet që këto arma kanë qenë përdorur me përmbarje të tjera kriminale, a është bërë shitje të tjera me këto armë dhe kush i ka përdorur atje. Pra ka gjurmë. Në makinë janë evidentuar që ka gjurmë, edhe ka gjurmë të një personi të tretë. Në makina, nga makina e palëve ekzekutore është djegur edhe numri i shasisë, por ama këtu jemi në kushte që ka gjurmë dhe patjetër që do na çojë diku këto gjurmë, sepse kjo gjurmë do shkojë diku, do na lidhë me diçka që do lidhet hetimi dhe do konkludohet me faktet duke evidentuar dhe autorat më pas dhe gjithë skemën hetimore. Dyshimet kryesore janë për përplasje mes bandave, edhe pse zyrtarisht policia e Shkodrës nuk i ka bërë me dije pistat ku ka fokusuar hetimet. Po kur zën fill konfliktet, çfarë ka ndodhur në Shkodër? Unë them që prisha e ekuilibrave në Shkodër mund të ketë ndodhur rreth vitit 2018, në momentin kur Lulzim Kullës ju holl Tritol pranë biznesit të tij dhe ku plagos edhe Lulzim Kulla, dhe që në atë moment po thuhet se ekuilibrat mes grupeve, po themi, ose mos fiseve të ndryshme u prishin ekuilibrat e miqësisë dhe që në atë moment ka filluar një sag hakmarrësh ose gjakmarrësh me njëri tjetrin, e cila pasojat po i vuajmë edhe sot të kësaj dite qytetarë dhe familje të ndryshme. Shiko, në Shkodër, lloji i krimit nuk është, ndoshta është pak specifik në krahasuar me qytetet e tjera për shkak të traditës, zakonit, besueshmërisë, dhënia fjalës, besës, dhe ka shumë elementë tjerë të cilët në raste të ndryshme nuk duhen preken. Por unë besoj që në disa raste këto janë thyer. Dhe në momentin që thyhen këto, po themi tradita dhe zakonet të hershme, mos them qindra vjeçare, atëherë dëshkushmëria është shumë e lartë dhe pasojat janë shumë të larta, të cilat, siç e thash, po japin rezultatet e tyre. Unë besoj që bashkia, gjithë institucionet, qendrore dhe lokale në Shkodër, duhet ngrihen një minutë më parë. Shoqata e pajtimit gjaqeve është një shoqatë që ajo jep kontributin e saj. Duhet gjithë instrumentat bashkë që të mblidhen dhe të gjejnë një zgjidhje për sigurinë në qytetin e Shkodrës, sepse ne nuk mund të vazhdojmë kështu, që qyteti përgjaket me njerëz të fajshëm ose të pafajshëm, s'ka rëndësi, janë jetë njerëzish, Zoti e ka dhënë jetën dhe vetëm ai e merr, s'ka drejt askush të marrë jetën njëri tjetrit, dhe unë jam me parimin që gjithë institucionet të mblidhen dhe të konkludojnë në masat e duhura për rendin dhe sigurinë e qytetarëve të Shkodrës, për pronën e tyre dhe për jetën e tyre, sepse Shkodra, siç e thartë, po përsëri nuk e duron të lloj dhunimi që mund t'i bëhet nga kushdo qoftë një qytet i cili jeton me kulturën 2500 vjeçare të saj. Është e pafalshme që një qytet i tillë të vuaj pasojat e mosorganizimit të shtetit ose mospasjes së sigurisë publike në qytet.
Sigurisht, siç e bëmë dije sot në orën 18 do të ketë edhe një protestë të thirrur nga qytetarët në Shkodër. Ne do t'i rikthehemi kësaj teme pas pak minutash. Dua të kaloj në disa zhvillime të tjera të rëndësishme. Ish presidenti Meta tashmë prej më së një jave është në ambientet e burgut 313 në reagimin e radhës, ajo është shprehur se është arrestuar me një ligj të shfuqizuar 4 vite më parë. Çfarë provash rrezikoi unë kur ato që pretendon SPAK janë tek telefoni kryemadhit, pra ish bashkëshortes së tij dhe grupit të saj të ngushtë, shprehet ndër të tjera në reagimin e gjatë që ka bërë ish presidenti, ish kryeministri, ish kryetari i kuvendit me një sër funksionesh të larta në fakt, apo edhe presidenti i Partisë së Lirisë aktualisht. Si e shihni ju reagimin e tij? Janë të dy ish bashkëshortët, ende në fakt në kuptim të ligjit janë të padivorcuar edhe pse i referohen me ish njëri tjetrit, duke qenë se janë në procedurë divorci. Janë në të njëjtat akuza por në masa të ndryshme sigurie. Si e shihni ju këtë deklaratë Metës? Deklarata ka bazë ligjore për faktin e procedurës se si është ekzekutuar vendimi penal, sepse ka ligjin akti i cili është bërë me dije në momentin që është daluar, ka pasur si bazë ligjore ligjin e vjetër për ekzekutimin e vendimeve penale 83/31/98, ndërkohë që procedura për ekzekutimin e vendimeve penale për urdhrat dhe vendimet që jep gjykata e posaçme ka një procedurë dhe një ligj të veçantë për ekzekutimin e tyre. Nuk mund të ekzekutohet nga punojësit e forcave të RNEA-s, por duhet i bëhet me dije vendimi me radhë, por jo kjo procedurë që është zbatuar me në rastin e Metës. Kjo procesën e parë të reagimit. Falni minutë. Ekzekutimi duhet bëhet sipas vendimit që ka dhënë gjykata. Gjykata e din shumë mirë avokatja që në dispozitivin e saj shënon se kush do e ekzekutoj. Drejtoria e përgjithshme e policisë, oficeri e policisë, policia gjyqësore ose PKH-ja. Pra në këtë raste jemi në kundërshtim, jemi në kundërshtim me urdhën e ekzekutimit, pra me zbatimin e urdhës ekzekutimit për sa i përket forcave që janë përdorur në ekzekutim. Sepse nuk mund të përdorësh forcat personale. Pra jeni në të njëjtën linjë dhe ndaj rrëmbimit. Në qoftë se gjykata ka vendosur që ekzekutimi duhet bëhet nga oficer policisë gjyqësore, atë nuk mund të bëhet nga forca operacionale ose forca speciale. Nëse gjykata ka vendosur që të bëhet nga oficerët e PKS, duhet bëhet nga ata. Dhe momenti gabimi që është bërë nga drejtoria e përgjithshme e policisë shtetit është tek vendimi që është dhënë në vendimin e gjykatës, se ti nuk mund të çosh forca të tjera për një operacion që nuk është i nevojshëm. Kjo në aspektin procedural. Avokate, edhe diçka ke pjesa e arrestimit të Metës, domethënë, nëse do të kishte siç e përmban ligji për presidentin, nëse do të kishte strukturën në shoqërimit gardës, nuk do të kishte arritur situatë deri aty, pasi vetë efektiv tek do të ishte drejtuar forca e posaçme operacionale efektivit gardës. Por vetë zoti Meta nuk ishte preferuar që ta mbante një shërbim të tillë. Po pra, domethënë, më pas do të kishte arritur kontakti me ish presidentin, pra me zotin Meta, ndërsa për pjesën tjetër, BKH-ja nuk ndërmerr arrestime, por është thjesht pjesë në raste të caktuara kur e kërkon prokurori, është thjesht pjesë e vëzhgimit të situatave të gjykata për të evidentuar problematikat e rastit. Por kjo ndodh nga forca e posaçme, si ju e dini, ndodh nga forca e posaçme profesionale.